Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit për të nisur një javë të re. Sot është dita e fundit e muajit tetor. Në fakt është ditë feste, është festa kombëtare e Hawiut. Në fakt mund të kishim një festë tjetër që është festa e gjithë shenjtëve, por nëse. Mirëmëngjes Bora, mirëmëngjes. Keli, javë të mbarë për të gjithë. Shpresojmë që kjo javë të jetë shumë e diellë siç ka. Po, pra, un prisja në fakt ju sot të vini të pak më ndryshe me karaktere personazhesh për javë, domethënë. Keni arsye ana që shkoj. Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes. Jemi veshur. Un jam veshur si Bora dhe Bora është veshur si Mamas. Ah, mrekulli, nuk e kapa, domethënë metafora shumë e hollë për një sy jo të mirë vëzhgues si ky imi, domethënë. Mirëmëngjes Fabi. Po ti përfaqëson veten. Thash se gjumashët e ditës së fundit. Jo, jo, jo. Nëse, domethënë është e paske nisë me entuziasm shumë të madhë. Që në mëngjes, në fakt, a i djeli që lindi ka që bukur sot në dha, po, një shpresë në gjithë java do jetë. Po se ka ndru orë dhe ka pa, shojmë ditën më shpejtë. A si a bëtë me ndryshimin e orës? Nuk gjeta dikë që t'ja jepi. Nuk e di ju e ndru atë orët? Ndrojnë automatikisht, në ndi nuk kemi orë. Do të kjo gjëja që ti në telefon e ketë ndruar. Po. Shikon delë të kuzhina dhe shikon në orën e madhe, shpore... është një të merë. Çfarë ka ndodhur? Po, ke dhe orën makinë, ma kemi orë gjithandej, dhe falë zotit që ndodhë, që kuptojmë që jemi të rrethuar me ora. A ty e kuptonë sa ora kene shpje? Po. Orën brapa si e kemi, se kemi dhe një orë. A to e kemi me... E kemi me Amerikën, me Kinën. Në përgjithë si orat këtu nuk punojnë, do më. Po, i kemi sa për. E ndesh dekor. Jo, po dhe thjesht për të reguar që nga një herë ora ngecë, do më, ose nga kam betur ora. Nga kam betur ora. Po. Por, sot është një ditë e madhe, një fest e jashtë zakonshme. Jashtë zakonshme. Po. Për Amerikën. Për Amerikën është festa Halloweenit, do më. Për shembull, sot, Muhammed Veliu i Top Channel-it duhet vishet si opozitar. Jetë më i besueshëm me rastin e festës. Po, vetëm sot, një sakrificë. Vetëm sot. Ndoshta që sakrificë do i vazhdoj gjatë, por kjo është tjetër histori, nuk meremi me këtë lloj historie. Por, në fund fare, jemi ndikuar nga rrjetet sociale, e që ndodhë, mundohemi, nga njëherë bëjmë si kur se vërre, po ndikon, apo jo, Fabi? Ndikon, por nuk është se bëjmë si kur si vërre, në fakt i shojmë. Edhe ka raste që dhe imitojmë. Në njëherë me rrjetet. Herojnë tanë të rrjeteve sociale. Shumë, cili është heroj joti, ose heroina jote, Bora? E rrjeteve sociale? Nuk e di. Jona Vrionë. Jona Vrionë, oke, mirë. E ndjekim këshu i pa tjetër. Êshtë e Jona si redaksi, këshu që mos në Jona. Dhe me, e keni, është prane përbashkë. Po. Në një tjetër nuk keni, dhe me. Po ka ndë një anuarin për shumë dhe një. Mua mështë përmend TikTok, se nuk e anuar. Anuar, pa tjetër. Kush është? Êshtë një youtuber, tiktoker, jashtëm. Jashtëm. Mrekulli. Po juve? Nuk kam, jo. Nuk e. Êshtë njëra që bënë kështu gjërash, po... Nuk kam doktorin. E kede me logarin TikTok. Po ti pse nuk hap TikTok? Hapi dhe doktorin. Po e mendoj. Në qofë se më thotë qeveria të hap, do të hap. Do të hapës. Në ratë parë dhe zhjithë problemin e banit. Pa ti së të bënë bankus. A thu? Në të mbjë, jo, bëhet, aty e banë. Penalizim akoma dhe më jura. Gjithë, unë besoj se meritoj që tashmë të nahishet banit. Të nahishet të gjithëve. Shpostojë banit. Imbushet ditët. Do më dhe është në regull. Imbushet ditët e riedukimit ti. Jo, unë përbush vitet. Të kanë marruar. Nese, letë shojmë kur kopjojnë qiftet e TikTok. E, pa mirë, kjo është qifti legendari TikTok-ut. Mirë, normali. Kjo i dyti. Po, i dyti. Jo i pari. Unë mundohem të kopje nga kjo i dyti. Po. Gjatë fundi avës, ke keni galuar në shtëpi, apo në vizit familjarë? Jo, dollëm. Pak nga të gjitha. Dollëm pak. Burrell. Bruxelles. Si mund më ngoja unë, e një kryeministri, si mund më shkoja? Se ka qenë Burrell? Ishte të premten. Po ti që bërë? Në basë kreminisë. E pashë nga balkoni. Sa mirë. Kalojët mirë në Burrell, apo ja? Në gjdo fundi avë në Burrell. Po kush e shëqëroj Rominën jetë në sajtë natës me koktele anarkodike? Po kam pas planet tjera këtë fundi avë. Kam pas planet tjera. Falë. Të rriqemi. Ka dhe njërës të cilët bëjnë gjëra që
U kam pas bërë sheku i përpara, për shembull vizita familjare. Edhe kur fundjava në mëngjes herët. Po, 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 po. Në Dajën, në këtë rast takosh Dajën, për shembull ishte një vizitë shumë e mirë familjare. Mirë kur shkon ti vet. Po. Ky është rasti im. Po kur të vin ti? Po tani. Të ngjasht. A ti bora ti sikur vdise për të pasur njerëz, a? Jo. Po jo të ngjasht. Po jo të ngjasht. Të mëngjesit? Priti herë. Të mëngjesit? Jo. Kan ardhur për trahana. Të shërë, në ose të... Qënë gjashtë, yes. E shofë, herë pasere, në anën time, hidel qënë pikë sa bau. E disë kam të një herë, më merë daja njërë telefon. Zë si shala, se shikon. Jo, për shafja. Më merë daja njërë telefon edhe ka qënë ora... Po, vërtet, gjashtë, gjashtë e thajë mëngjesit edhe thotë që... Jam këtu poshtë, do pim kafe në mëngjesit. E pash telefonin, jam në ndra, po të shpëndot. A i kënë ule shtaja kafe, jam pritja një orë. Dhe ashtë të bërë, si njëri i zgjuar, shkoj të kafja, priti jo një orë, dy orë, se është gentil. Të farmbese. Seriozisht e? Në shifë si e lëdajen. Po isha në gjashtë të burë, fundjavë, zgjuar të ropin që i kënë tëtë. Letë shojmë të që farë ndodhë kur të akon dajen, se ka dhe rastet tjera, do shta më fatlume. Okej. Që që i kësha kryer këto, mërka të akordajën. Me që Fabi e ka parë gjithë turin Dibran të Udhëheqësit gjatë saj fundjavë, e vërej që i është edhe njeri dhënë bas kafshve, dhe më në mërë me të mira ato, ka marru, ma dje e cënë me parimin sa më tepër, një njerëzit aq më shumë e dua që kenin tim. Dhe, a i ka eksperienca, man. Po, po. Defekti vetëm që ka, në qofë se mund tjetë një vretje, në qofë se në Eleon, është se a i mendojnë që gjithë njerëzit janë si rilindas. Dhe mendojnë që edhe kafshat janë si njerëzit që mund t'i binde. Po, pra, po. Pushoti aty, pushot. Për gjithë ka dhe njerëzit nuk janë si rilindas. Po, ka, egzistojnë. Mund të qëllojnë që kemë pak më ndryshtë. Dhe më për nese. Letë shojmë një takim të Udhëheqësit me një rilindas me katër këmbë. Dhe ojë që ne bëm tani, është që kemi... O, gënë, po mija i, po ti. Po leja të punë vetë. Ja, mija të bëni se... E lujtë, e lujtë, dhe shi, e i vjenke ty, ma e të shi. Pse së në pëjmë mund që une për këtëri e kështu nga mrabe, po se... Po të të rejqësh ne i vjenaj, rritë shi. Dhe nuk mos e shty kota, aty maje. Që kemi pa komente sot në këto me nësë. Jo, jo, kamë në që. Po së gudon do të robi, teknika ishte e bukur. Gje që më përshtyri a i gjubi, gje veshtë, më në nëzivë. Një vend, ose në mbra, grob një vend. Një më vjetë të vrarë, do më kemi. Në një infermeria plotë, me i që atë. Drejqë gjupi, vish një tjetër. Vish të interit të milet, janë mësuar atë. Vish një gjup nga këto të zakonshmi, që veshin gjithë dynjaja. Pse na e gjithur me bukë të trajë, se na në nëziu jetë. Grop ka? Po, dajde duro dhe Petrit Vasilin, mbrapa. E të mërshme. Me gjitha, ky program mërshë nuk ka më të mjerët. Gjithmonë, a shdo më njësë. Shdo më njësë, ne... Ne e dim shumë mirë pozitën tonë, ku jemi, etje, etjera. Normalisht, njëri ju gjithë jetë në vetë mundohet përmirësohet, por ne jemi akoma në hapat e parë. Qemi ne para tyre. Duhet mësojmë, akoma nuk jemi profesionistë. Pra ndaj, ka programet cilat ne imbajmë shënim. Me lapës me letër si doktori. I praktikojmë, marim pëstaj Romina që na i shpjegon prapë dhe njërë nga e para, dhe më në këshu me radhë. Me qitë kënajsinë. Po, pra, po, pra, po. Ja të shojmë se qëfarë ndodhë me zonjë Neni në Klan, kemi shumë për zemër, edhe zonjë Neni dhe programi. Por, ka raste që këthejen edhe në mësim për ne. Zotë jeni. Një më gjesë ardhitë e di, kuptojtë, ka... Kushti greqisht, më si është ta ma? Mua, unë jam qamë, mua gjithë në përës është ti greqisht apo jo. Gjithë si mësë, se është kjo tendenca për të vendosur tani, ku bje?
Jo, ata kanë një gërm që është mes kës dhe qes. Aha, është, si është? A, nuk e di. Je çam, nuk e di. Dot, nuk e them dot, por di që është kjo. Me gjithë e ke numërin e Vangel Dules. Mere. Ta pyes. Ta pyes. S'kemi vendosë telefon akoma. Ne, pas pak do të kërë të sërët gazeta dhe një edicion shkur të lajme shka Romina. O, Zot. Më tej, pas te do të merim me kamionistët e Shqiptaris. E Shqiptaris, po. Kamionistët Shqiptar në gjithë botë. Dhe do të kemi lidhje me një grup qunash ditë të sotme. Nuk do kemi vetëm një, po do kemi të shpjeguar një eksperiencë për kamionistët që gjenden në të gjithë vëndet e botës. Dhe nga Italia do të kemi me Skype Albert Mindasani, kamionist mbi 20 vjetë. Ilir Karapici, kamionist mbi 15 vjetë. Tironc, po, ashtu më ka qumë të shumë. E, po, nuk ka shansë. Më ka qumë Alberti. Nuk ka shansë. Është familje e Tiranës. Karapici. Dani, do fillem se zonja jeni ne? E, po, tani, duhet të korrigjonim të dhe, më nësë. Okej. Mirë. Albert Aga, kamionist nga, do e kemi lidhje nga Amerika, dhe Valon Kurtaj nga Kosova, dhe janë në fakt histori, 4 histori të ndryshme, por që i bashkon në kamion, jetesa, në kamion ku gatuajnë, ushqehen, kanë plen. Kanë kriju komunitet këta? Po, dhe Komiteti Kamionistëve Shqiptar ka mbi 3.000 kamionistë në të gjithë botën. Pa, dhe faqja e tyre në Facebook ka mbi 13.000 ndjekës dhe njerës që flasin rreth jetesës në kamiona. Wow. Këta njerës ditë nësotën të nga të regojnë se si është jetosh 2-3 muaj larkë familjes, larkë fëmive, grave dhe realitetit të tyre. Pastaj do rikthehet në program Shkodrani. Po. Shkodran Tolej. Shkodran Tolej, miku e emisionit tonë, dhe do ta kemi lidhje me Skype nga Shkupi, sepse Shkodranit i ka ndodhur një takim jo i zakonshëm me fansin e tij 4 vjeçar. Edhe pse ai nuk flet shqip, ai di gjithçka për Shkodranin, që nga imitimet, pozicionet e fotove, këngët e tij, dhe ky takim ka qenë emocionues për Shkodranin sepse nuk i kishte ndodhur herë tjetër që të kishte një lloj ballafaqi me një fans si djaloshi i 4 vjeçar nga Shkupi. Pastaj kemi pas këtë takimi gjithmonë Lara Kulturin. Lara Kulturin po ka qenë në Shqipëri, ka pasur një prezantim. Dhe si e gjitha të një. Po jo. Atër, Lara në fakt ka qënë një ndër kontaktet që kemi sunuar vazhdimish për ta pasur në emision dhe për ta pasur pjesë të emisionit tonë, për duke marë parasysh angazhimit e saj dhe pa tjetër edhe si një ndër peshat më të mëdha të përfaqësimit të Shqipërisë në kupën e botës. Është 15 vjeç, ëh? Lara është 15 vjeçarja italiane dhe në fakt ka bërë lëmsh median italiane duke qenë se e kanë cilësuar në një farë mënyrë armike të popullit duke qenë se e la Italinë për Shqipërinë. Gjithsesi këto zëra kanë qarkulluar. Ditën e sotme në një intervistë shumë shkurt do të na thotë se si e ka parë këtë eksperiencë, si ka ardhur propozimi dhe pa diskutim se çfarë thot shoqëria, miqësia e saj duke qenë se marrin përsipër pjesën e fanatizmit që kanë italianët, por edhe shqiptarët të përfaqësimit të flamurit të tyre në këto kompeticione ka shtë më dha. Po do na tepërojë koha pastaj për Ux Smiling? Po pa tjetër. Madje kemi me kohë të limituar, duhet ta mbyllim sot në 9:05 emisionin, ne kemi kusht nga Ux Smiling, sepse është aq i zënë me punën, sa që duhet pa tjetër të jetë telefonat në ator. Jo, nuk kanë ndeshje boksi, sepse përveç boksit, përveç se është 8 herë kampion në Zvicër, ai është edhe i punësuar si konsulent i lartë, është, po. Është i punësuar si konsulent i lartë në një kompani globale në Zvicër dhe ndan jetën mes ekonomisë dhe mes dashurisë të tij për boksin. Do na tregoj edhe historinë e tij të jetës, të emigrimit në Zvicër, gjithçka tjetër. Se di, kam folur, po s'kam arritur deri këtu. Kto janë pyetje që bëhen live. Po shkëpi se pyesim live, ne zbulojm të gjitha. Dhe tani, momenti i zvërtetës, në qofë se jeni duke na parë shtrirë qonin në këmë, jo për ty, por sepse do marim vesh se cila është shenja horoskopit që në ditën e fundit të tetorit, në festën kombëtare të Hawiut, ka probleme. Jeni gati, më vërtet? Po, po. Jeni gati miq, suspans. Më falni, peshqit sot.
Dhe, shiko, ngushëllime. E bukura keshë është e nuk kam probleme as me dashurin, as me financat, me shëndetin. O, bo, më keshë. Po, duhet të kujdesen që të ha... Në shkurt mars? A, në shkurt mars. Pa. U, peshit, me shëndetin. Njërë ishin gjithë në atë gjundë. Bëjnë telefon. Dhe sot duhet të kujdesen që të ha në ushim cilësor. Ua, duhet të gatuar sot, zëti Demi. Që të bëjme? Edhe drejkë. Ushqim cilësor, peshqit. Peshqit, peshqit, dorave. Po nuk i gatuam ushqim cilësor? Bëj një pangordin për punë të shkretë. Jo, do së muren. Peshqit e kanë kërë. Do t'im bëjnë mirë sot peshqit, a? Kë kemi peshka afer. Bëj një taf peshku. I gatuam dje, dhe më gatuam për ditë. Po nuk të proj fare të peshka afer dje? Jo, jo. Kemi një problem me urinë. Në gjithës i kjo është këshilla për ta sot. Që duhet i gatuam. Të ushen mirë, pas taj se kush gatuan, është arritje më vete. Se mu kem probleme e shëndeti, ja? Pas taj, në 31 orë... Nuk mund t'a linjim pa përmëndur sot festën e Hawi-ut. Kur është festuar për herë të parë? Kur, pra, ha? Në vitin 1920. Wow, u bëj një shekull e 2 vjetë. Një fest për shpirtrat, që të jetoni në paqe. A, shumë shtërues zhenimi. Bo, kaq-kaq? Kaq-kaq. Aha. Në rejnë. Jo, po së qenë. Kemi brafe dhe në gjare tjera. Jo, mirë. Se kur përmëndet Halloween edhe 31-shit edhe vindërmënd ato që thonë në disa njërës që i besojnë të thonë që në datën 31 në mëgjezë në të gëdhin në orën 3 mund të gjoni zërë alëvizjet që diqme. Unë jam qusë atë në 3. O, dikush ka quar. Kanë quar fantazmat. Nuk e di, qohem zakonisht. Po peshqit ishin mirë. Mirë? Tu, vriu. Sa po ka njësur dita? Sa po ka njësur, sa po ka njësur. Sa me lejmet njështë ka. Êshtë vetëm për mëgjes kjo puna, apo dhe për drengën? Se që thosh ka i shumë se. Po e thosh. Kemi halë, mos kemi qu efekte kolaterale. Po gatove mirë, nuk do ketë parë. Mirë. Me gjera fjallet e gatimi, sot do të bëjmë kek. Me shek dhe arra. Si keni i dorë nga kungulli? Në basë dhe mund të rikëthejmë gjatë javës, o sot e kemi njësu me shekë. Dhe si bëhet këtë keku me shekë dhe ara? Atëherë, nuk të ketë vetëm kokra shekë për dekor sipër, por të ketë dhe lëngë shekë në formimin e brumit. Aha, brumi me qa bëhet? Me mjell, me lëngë shekë, do ketë vaj. Që në gjyre është keku? Keku do dalë si rozë. Si rozë? Se përsh me shek. Mirë duket. Me shek, mirë është. Si për 4 mërët shkur duket. Duket edhe cokolatë të shkryrë si. Po gjallë do i dhe në i që gjallë. Po kek pa gjallë do i që gjallë. Po me vaj u lirë. Nuk kemi ashtë dietik të kek. Nuk e ke gjallë vina të? Po sa ke, vaj lullë e djallë? Kam vaj gatimi. E pra shikon. Po të që ndodhë rrugës, dhe mund të fëtim parë. Atere, sot për gjithë peshqit që nuk janë mirë me shëndetin. Do kemi salat me fasule dhe mishë të thatë. Okej, spëlqenë. Nuk është farë në gustu dhe mjesë të mos mishë i thatë. Mishë i thatë? Pse? Nuk e di. Për ti edhe nga jo zona që pastërmane kanë karakteristikë. Bëtë shumë shumëtuar, gjithë e zi. Nuk spëlqenë? Ja. Pse ka erë? Vazhdojnë. Je kundra mishit thatë. Kundra. Aleanca mishit, kundra mishit thatë. Po kjo qa mishit thatë, është mish kingja, po mish vici? Nuk e di. Nuk e di. Duhet t'ja frohen, t'a shohë, t'i marrer, që t'a kuptojt qëfar mishit është. Anti-reklam, më të madhe, t'i bëjmë të pjeset programit, nuk ka ku të shkojnë. Se këtu nga pamja duket mirë, më nuk duket kërë. Da, jo, do dalë shumë e shishme, shumë e shishme. Nuk është në preferenca të mija. A, nuk është preferenca, a, se po t'ishtë në preferenca. Do të haja dhe... Me qësë sot është dita e fasuleve, ne bëjmë tjetër variant, pra do i bëjmë salat. Sot është dita festa, nuk më tha njerëzit fasule. Se, më po, për në që një sup kungulli sot, a? Festa e ujës. A bëjmë nesër. Dhe pas taj du të kemi në studi me gjeshtë të hënë doktoreshën Albana Dak. Në cila sot du të nga flasë për vitaminën D. Po. Mungesën në kësa vitaminën në trupin ton. Si jeti me vitaminën D? Mendoj se mirë. Mendoj se mirë? Po, mirë jeni me vitaminën D? Po. Ok. A, ti. Por, du flasëm edhe për regjimin ushqimor që duhet të ndjekim për të patur vitaminën D. Dietë gjatë dimrit nuk është se kemi mundësi të shkojmë në plazh për ta marrë nga dielli, por që duhet ta kemi edhe nga burime ushqimore. Po, pra, po, pra. Dhe do na tregoj pra historinë, domthonë ushqimet që janë plot me vitaminë D. Ndonjë nga ushqime? Është peshku. Peshku që janë vitaminë. Bulmetrat. Po, po. Përveç omega 3, 6. Pas ka edhe vitaminë D. Pastaj, nëse në të pronë koha. Në të pronë, sot, dhe kemi logaritur shumë mirë. Po. Do kemi këshilla nga Ornella me Belli.
Në duhet të sterilizojmë kafshët tona shtëpiake. Nga shpjegimi që bënte, kur xhirova, Ornela thoshte që po. Duhet të sterilizojmë. Me pa tjetër. Se përse pastaj? Nga të bulem një shpjerti pastaj. Mare, mirë pra, domen, për shume mizore, shkjo, domen. Se mizore. Ta mendoshte. Po, në një eqë të drejten e dashurisë, domen. Po. Po duhet. Po duhet, pse duhet. Ja, po, mendoj si për vete. E, të mërë. Mirë, titit kërësorë, papo, titit kërësorë të gazetat.